Të nderuar ndjekës të mi, ja ku po ritakojmë sërish së bashku. Pa marrë parasysh që kemi largime, kemi zarf të zi pikërisht në ditën e dashurisë, në ditën e energjisë të mirë, në ditën e pozitivitetit, sonte pritet që njëra nga vajzat të merë surprizën e bukur. Do me thënë asocimet të ndryshme, hamencimet të ndryshme, kush është djali që do të surprizoj vajzën brënda shtëpisë. Tani për brikenën e folëm, që do me thënë mund të ndodhë që brikena të surprizohet sonte nga Mateo sepse kanë krijuar një afrimitet shumë të madh. Por pyetja në fakt që po bëhet nga publiku është kjo. Tiranë, a mund të ndodhë që Casey sonte të rikthehet në shtëpi? E para njëherë si banor dhe e dyta duke i kërkuar Inës qoftë edhe fejes? Apo të vi me lule të bukura, me surprizë të bukur? Tani, është përfolur shumë Casey. Casey javën e kaluar u kthye në studio, që realisht banorët që dalin me zarf të zi sipas rregullore se kanë të ndaluar që të jenë pjesë e studios. Casey u rikthye. Casey ka krijuar një lloj afrimiteti jashtëzakonisht të madh me produksionin e Big Brotherit dhe ka bërë disa dhurata pikërisht në ditën e Shën Valentinit, do me thënë gocat e televizionit Top Channel i ka shpërblyer me nga një lule, nga një dhuratë, nga një lulishte. Tani do me thënë pyetja është e madhe e publikut në qoftë se sonte Ina është vajza e cila do të merr surprizën e bukur në shtëpi. Casey ka bërë një surprizë. Nga informacioni që kam unë, deri më tani, thueshte që Casey nuk do të jetë pjesë e shtëpisë, por nga lëvizjet që ndodhen së fundmi me Kristin, ka shansa që Casey mund të jetë sonte pjesa për t'i bërë Inës një surprizë. Produksioni është në dieni që publiku e do Caseyn brenda, produksioni është në dieni që publiku e do Caseyn, por thjesht me thënë do të presim. Tashi Inës i ka ndodhur një surprizë, nuk ma merr mendja që Ina do të jetë vajza që do të surprizohet sërish edhe pse Casey në fakt kohëve të fundit ka bërë shumë surpriza.